بسم الله الرحمن الرحيم. Leximi nga libri i Imam Buhariut, kapitulli Besimi, hadithi 43. Talha ibn Ubaidullah radiallahu anhu tregon, njëherë një burrë me flokë të shprishur nga Nejdi vjen te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ne e dëgjuam zërin e tij, por nuk e kuptonim se çfarë thoshte, derisa aju u afrua. Atëherë e morëm vesh se ai pyeste për Islamin. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "Duhet të bësh 5 falje namazi me përpikëri ditë dhe natë për 24 orë." Ai e pyeti: "A kam detyrim ndonjë falje tjetër?" I dërguari Allahut i u përgjigj: "Jo, përveç nëse dëshiron të falësh namaz nafile vullnetar." Pastaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vazhdoi më tej: "Duhet të agjerosh muajin e Ramazanit sipas normave dhe mësimeve islame." Ai e pyeti: "A kam detyrim të agjeroj më shumë se kaq?" I dërguari Allahut i u përgjigj: "Jo, përveç nëse dëshiron të mbash agjerim nafile vullnetar." Pas kësaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ia përmendi zekatin, pagesën e caktuar të detyrueshme mbi pasurinë e përcaktuar. Ai e pyeti: "A ka tjetër detyrim financiar për mua përveç këtij?" I dërguari Allahut ju përgjigj: "Jo, përveç nëse dëshiron të japësh sadaka, lëmosh vullnetare nga veteja jote." Ai u përgjigj duke thënë: "Betohem për Allahun, nuk do t'u shtoj e nuk do t'u paksoj asgjë këtyre detyrimeve." Nga kjo, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Nëse është i vërtet në këtë çka thot, atëherë ai do të shpëtojë, duke i siguruar xhenetin."